Mes radhve dhe pritjeve të gjata ka filluar regjistrimi i studentëve fitues në fazën e dytë për në Universitetin Luigj Gurakuqi. Disa prej tyre duhet të kthehen nga kanardhur për shkak të paqërsive që kanë për dokumenta që duhet të dorëzojnë për regjistrim. Pa plotësimin e tyre nuk mund të bëhet asnjë veprim. Mes tyre ka edhe prindës shqetësuar për djemtë dhe vajzat e tyre që regjistrimin ta përfundojnë sa më parë. Jeni bashkë me vajzat? Po. Po pritni për kuotat e dyta apo jo? Po. Prej sa kushin jeni mbrapa? Ka një jurë. A ka vështirësi në procesin e regjistrimit? Është ala s'ka na hinë, nuk e di. Se në të njështë të kërion që të kjera? Nuk e di, këtu jenë aty prikë. Regjistrimi i studentëve fitues në universitetet publike ka si afat përfundimi datën 16 tetor. Këto ditë janë vënë në dispozicion për maturantët që të përzgjedhin një nga degët ku janë shpallur fitues në këtë fazë për të regjistruar. Për degët ku do të mbesin vende bosh, plotësimi bëhet me rënditje në listën e konkurruesve sipas numrit të pikëve. Ndërkohë, sa i përket procedurave të regjistrimit, përveç dokumentave që duhet të dorëzojnë fituesit, duhet të paguajnë dhe një tarifë regjistrimi prej 16.000 lekë.